Përshëndetje, sot kemi dy orë gju. Tema mësimore, Lidhëzat. kompetenca, njohuri, gju Rezultatet e të nëzënit. Dalon lidhëzat në fjalit e dhëna. Tregon funksionin që luajnë lidhëzat në fjali. Dalon lidhëzat bashkërenditse që përdorën në fjali. Kryon fjali duke përdorur lidhëzat bashkërenditse. Fjalet kyç, lidhës, bashkërenditse fjal, fjali. Zhvillimi i mësimit. Lidhëzat. Lidhëzat lidhin dy fjali ose dy fjalë. Ato mund të lidhin dy emra, dy mbi emra, dy për emra, dy folje, dy ndaj folje. Japim shembojt. Lidhëzat mund të lidhin dy fjalë që mund të jenë. Dy emra, Mira dhe Jona, janë shoqe. Në këtë rast, emrat janë Mira, Jona dhe lidhëza që lidh këto dy emra janë dhe. Mira ose Jona, lidhëza në këtë rast, në këtë rast është ose dhe ka lidhur emrat Mira, Jona. Lidhëzat mund të lidhin dy mbi emra, qieli ishte i kthjellët dhe i kaltër. Mbiemrat në këtë rast janë i kthjellët, i kaltër dhe lidhëzat që i ka lidhur ato janë dhe. Lidhëzat mund të lidhin dy për emra, un dhe ti, ti dhe ju, ti ose ai. Për emrat janë un, ti, ju, ai dhe janë lidhur nga lidhëzat dhe ose. Lidhëzat mund të lidhin dy folje, ledzoj dhe shkruaj. Foljet janë ledzoj, shkruaj, kurse lidhëzaj që i ka lidhur është dhe. Lidhëzat mund të lidhin dy ndaj folje, afer dhe larg. Daj foljet janë afer, larg, kurse lidhëzaj që i ka lidhur është dhe. Lidhëzat mund të lidhin dhe dy fjalisi që thamë. Koncerti ishte i bukur dhe fëmijët u kënaqën shumë. Fjala e parë në këtë rast është: Koncerti ishte i bukur. Fjala e dytë: Fëmijët u kënaqën shumë. Dhe të dyja këto fjali janë lidhur bashkë me lidhëzën dhe. Koncerti ishte i bukur dhe fëmijët u kënaqën shumë. Në rastin tjetër ne e përdorim lizën kur nuk duham të përsërisim dy her të njëjtin emër. Fëmijët duhet të luajnë, por të mos e të projnë. Në rrasë e këto dy fjali, do të ndanim lidhëza në këtë rrasë por ne i veqojmë këto dy fjali. Fëmijët duhet të luajnë, fëmijët të mos e të projnë. Ne kemi përdoru lizën, por për të bashkuar këto dy fjali disa nga lidhzat janë e, dhe, e dhe, kurse, ose, prandaj, por, kur, ku, se, që, në qoftë se, si kur, sepse, me që, po sa, që kurse, e të tjera. Kalojmë të puna me tekstin. Ushtrimi një, pasi ju të keni ledzuar dhe njëherë informacionin në tekst dhe të keni përsëritur disa herë lizat, do të filoni të punoni ushtrimet në tekst. Ushtrimi një thot, në nënvizo lidhëzat, qëfar lidhin ato? Marim bashk fjallin e parë si shembul. Eneida dhe Bardha janë shoqe. Cila është Liza në fjallin e parë? Liza në fjallin e parë është dhe. Dhe ajo ka lidhur dy emra, Eneida, Bardha. Ju do nënvizoni nëvizoni lizën dhe si për fjalist do shkruani se qfar ka lidhur ajo. Do të punoni me radhë dhe fjalit e tjera në liber. Ushtrimi 2, thot, shëndërroj fjalit si pas shembulit. Në me të kuqe, lidhëzat. Shikoni fjalit, ju ka dhenë dy fjali autori shojmë shembolin që ka kryer a i. Limani ish është i bukur. Gjiri që të sis është i bukur. Autori ka përdoru lidhën dhe për të lidhur të dy fjali. Limani dhe gjiri që të sis janë të bukur. Fjalit e tjera do t'i bashkoni ju me një lidhës që ju duket e përshtachme për t'i lidhur të dy fjali. Kalojnë të kushtrimi 3. Ushtrimi 3 thot, shtëndëroj fjalit si pas shembolit, po ta vëmre me kujdes, ushtrimi 3 është e kundërta e ushtrimi 2. Në rrasën në ushtrimi 2, autori kërkonte që ne të bashkonim dy fjali me një lidhës, në ushtrimi 3, a i e ka, kri, e ka bashkuar fjalit me një lidhës dhe kërkon që ju të kryoni dy fjali, të andani pra fjalin. Miri dhe Edi shkuan për peshk. Atëherë e ndajmë këtë këtë fjali në dy fjali të tjera. Miri shkoi për peshk. Edi shkoi për peshk. Kështu do vazhdoni dhe me dy fjalit e tjera që i keni në liber, si dhe ty shtëpije. Kryoni tre fjali duke përdoru lidzat që lidhin dy fjal dhe tre fjali duke përdoru lidzat që lidhin fjali. Suesja ju ka dhënë dhe një shembul. Shikojni me kujdes ato. Punoni bukur dhe pa gabime në fletore. Ju uroj një punë të mbarë.